Mirse erdhen mesin. Gëzuar muajin e bekuar të Ramazanit. Ramazani plot mëshirë. Me iftar e me sifir. Muaj i pendimit dhe faljes së mëkateve. Simboli devotshmërisë ndaj Zotit. Muaj në të cilin Allahu pastron zemrat dhe liron njerëzit nga zjarri i xhehenemit. Shoqata kulturore Gruaja ju uron agjërim të lehtë e të pranuar. Paqja, mëshira dhe bekimi Allahut qofshin mbi ju dhe familjet tuaja në këtë botë dhe në botën e përjetshme.